Kalujmë në lajmin e tre të zgjeruar, ku duket se Von Kramon ka shpreur hapur pra pikpamit e saj për zgjedhjet në Serbi, ku ka theksuar se ka patur mashtrim dhe blerje votash. Ajo që kishim në Serbi në 17 djetorë, si që e pam ishte mashtrim masiv zgjedhor, me votues e blerje votash dhe presion, veç anërish ndaj zyrtarve publik. Kështu ka thënë në raportuesja e Parlamentit Europian për Kosovën Von Kramon, këto komenta ajo i ka bërë në platformën e saj sociale Kosovale, ndërsa ka theksuar se deklaratet e Kryeministre Serbe Ana Brnabic, e cila i sulmoj vëzhguesit e Europian, duke thënë se pare që ata i vënë pa nuk janë vërejtur në proces verbale, janë kretësisht të papranueshme. Bërnabic duke folur për deklarata e ekipit monitorues e Europian në procesin zgjedor në Sërbi më 17 djetor për për vëzhguesit Shtefan Senahun dhe Andreas Shider, të cilët shpërfaqen paregullësit që partia progresive Sërbe SNS e Bërnabic i ka bërë, ka thënë se vëzhguesit nga Europa kanë gënyër, si dhe pretendoj se ata destabilizojnë Sërbin me deklaratet e tyre për zgjedhjet.